bëhemi nga banorët e xhenetit. Në qovë se e kërkojmë këtë xhenet nga Zoti i ti, Zoti i xhenetit. E qysh me e lutë Zotin për xhenet. Të ndërëzër, sa herë nditje ja lipë Allahu që të venë? Sa herë? Kjo pytje e parë. Mirë, pas kësaj përgjigjes, në veti, jo mu, ka që herë, apo? Qysh ja lipë Allahu këtë venë? Apo? Qka shë Allahu në zemrën të në kërthush? Ja Rabë, es edhe këtë gjenë. Qka shë? Qëfar ere del nga brendia jote, qëfar aroma është ajo? A është ati asoj varfrije, ati përkushtimi, asoj varfrije që ndoshta slipët kurgjën këtë dunia që ashtu ato. Dërso na e dim që një smundje me tra, një bërç me e pas, një synim caktu në dunia me e pas, edhe më të ngushtu jeta për shkak se ki lutë Allahun, pse jo, duhet me lutë Allahun për gjithë shka. Qysh e lutë Allahun gjallahu ala? Me qa përkushtimi? Apo, me qfar dërzimi? Me qfar koncentrimi? Me qysh e lutë Allahun gjallahu ala? Ti e din! E kur e lutë për gjennet, a janë të përmbledhura këto elemente? A përbëjnë duan tënde, Allahume inni esedu kel gjennet. O Allah, unë për e kërkoj gjennetit, a janë përbërës të kësa lutje, edhe këto elemente, si kur lipëm dunjan, përpushtimi, nështrimi, loti, vafnia, dërzimi, derti, gajlja, brenga, gjitha këto, a janë djena se, nuk kam ku shkojnë që sësma japa. Nuk kam që ka dalë për dunjaja, pa më garantu se kime me japë gjennetin. Po, a lutë që shtu Allah gjennë në valë? Këndaj, aj që e ka lypë gjennetin, Allahu ka mi adhonë. Po jo aj që e ka lutë gjennetin, si kur dikush që i thëtë dikujtë, ma jam diqka, po edhe mos me apsh, bëj qarun atën. Apo, na me gojtë sëthemi kështu, po ndoshta gjendja e dikujt kur bën lutje është kështu, o Allah, më çon në xhennet. Po edhe mos u boft, hajde inshallah bëj çare. Apo zguzon kështu. Unë e di që ti s'thu kështu. Apo, ndoshta smenja s'kan. Po flas për gjendjen e kërkesës. Për gjendjen tonë gjatë kërkimit, çysh është ato? Ndërsa e dini për gëzimin e madh pejgamberit alayhi salatu wasallam, për gëzimin e tashëm i madh, o vllazë. Se kush ja lyp Allahu gjennetin 3 herë ditje, transmitime 7 herë ditje, gjenneti i thot, o Zot, parno, gjenneti lutet për ty, ja Rab, këtë njëri bëne banor timin. Po jo me formalitet, jo me kërkesë si përfaqësore, jo. Pra ndaj bësh banor i gjennetit në qovë se e kërkan pe i Zoti. Kërkesë e cila i ka ta përbërsit e veqe e cje ka me herët. E ka herë njerëzit të nërëzër, si kurse e kam cje, këtë nërëzit tjera, kërkojnë nga Allah dhe punë që edhe mësë mjërë sen zbohet, apo. Kur gjë zbohet, mësë me ndodhe heqë, apo me fitu filen ekipi, apo me fitu filen, edhe me vehu kur gjë zbohet, apo. Zë ti asë ke investu, asë djenë ty pare, asë kam pare për ti. E lutin Allah në sejgjë dhe me fitu filen, subhanallah. Unë s'pëtu me juridikisht halal haram, këtë diqka tjetër, banë me lutë Allahun, të se zbohet fja për haram diqka. Mirë po, me konë një kërkesë e tilë, ma me ta djekë zemrën, se kur lypë gjennet, tani, kur të pyjtë vetën tënde, a jam unë nga banorët e gjennetit, që të e ki përgjigjën ato. Andaj, lutë, kërkojnë nga zullë gjellora, ma kërkesë, në gjallë temperaturë mena, aje temperaturë, vlen nga përmallimi, nga edhe frika, nga nevoja që e kje, nga varfria, nga gjitha ato që kur shoqënohet dhe përzihen në fjalët, o Zot, ma jep xhenetin, nuk e kthen Zoti xhelal xhelaluhu.